Miqtë prizmës, sot që në mjes u qova mora gazetën për ritualin tim, piva një kafe në lagje dhe sigurisht pas taj dole. Për shkuar në Shirokës, dita që është dita liqenit sot. Dhe data 16, sigurisht që ka dhe organizime, po nuk ishte një dite bukur. Më gjithë, filluan të vinë edhe nga Shkodra, po edhe nga rrethet. Shiroka është bërë e bukur, tash edhe e frekuentojnë. Ka më tepër atraksion, ka një qendër të mirë, ka BEM, ka lokale, restorante, ka ato pontilet, ka varkat që mund të qetisin. Ka më atraksion. Sigurisht që ka më atraksion edhe kjo është diçka e mirë. Mi për çfarë po ndëgjoja për atyre vajzave që ishin mrapa dhe tri, mrapa me në lokal. Dhe të njëra për tyne, si së hëngërëm nej suflache, si së hëngërëm nej kebab, së morëm nej hamburger. Po s'ka ata, nuk ka dhe sigurisht nuk ishin nga shkota. Këtu s'pas ka asgjë. Dhe sigurisht që ju bërë përshtypje, po më bërë përshtypje dhe mu. Unë ka herë kam ngritë si problem të madhë për Shirokën. Të shi, porosia për Shirokësit është shumë e qartë. Pse me vetë dije mbetën mbrapa botës? Pse me vetë dije mbetën mbrapa Pogradecit? Që është në Pogradec, është e mushur me fast food-e. Në mjes nuk ka atë peshkë. Të dashur, tregtar, Shirokës edhe Shkodranë. Në tetë të mjesit, 7:30, 9, 10, 11, nuk hahet peshk. Nuk i thuhet në 8:30 mjesit, ma bjeri pjat peshk. Kjo është marzi. Dy gjara janë, o nuk do të futesh në qytetrim, në urbanitet, ose jetë demel. Këtë dytën të shi, që jam e sigurët se këshu është, duhet me nërshu që ofse do që të fitosh. Shiroka të shirë është vend i madhë dhe aty sot ishin mbi 3.000 vetë që po vinin. Në këto 3.000 vetë, 300 do kërkojnë të hanë një hamburger, një suflaqe. Mund të kërkojnë dhe petulla, mund të kërkojnë dhe salqiqe, mund të kërkojnë edhe, nuk e di, paqe pilaf, pilaf. Po këta e zakone tona, nuk pse, pse dimohojmë. Mi po, aty asnjë nuk shërben kështu. Gjërat gatshme, të shastit, vinë turistat e ujë, kërkojnë dhe ato, jo të peshkën, që pëse do në drek. Kjo është një nga marzit, një nga demencet e jasë zakonshme të Shirokës në mënyrë definitive, këshu e kanë mentalitetin ata, ata njofin vetëm peshkën, s'ka gjë tjetër. Duhet vishë në Shirokë, pa tjetër të hash peshkë, por nuk do të hahet vetëm në drek, marë, edhe në dark. Hahet edhe në mjes, shërbet edhe në mjes. Ju shërbet edhe njerëzve që nuk ulen në tavolinë të peshkut, nuk ka nevojë të shkojnë në tavolinë të peshkut. Ju shërbet vazhdimisht aty një lloj njerëzve të cilët janë aty për aty, janë turist, janë aty për aty dhe në mënyrë të shpejtë. Të shpejtë edhe t'ikin, pinë kafe. Pra kemi të bëjmë me një mungesë tragjike. Mungesë të jashtëzakonshme shërbimi. Edhe nuk duan, janë kokfort. Këtë tash duhet me rregullu bashkia e ardhshme. A i do të bjerë ambulant, të japi venin, t'i lejojt, t'i përcaktojnë se ku është venin, sepse Shirokësit nuk t'a bëjnë, nuk do t'a bëjnë kur, asë njëherë jam i binën, sepse kur jo fletë këshu të shofin dhe të këka i marë, ti do t'i japësh lekë, ata nuk i dungë të loj lekësh. Ata kanë problem të malë shumë që të punojnë, është problem shumë i malë, është mentalitetin e tyre, që nuk mund të punojnë ata, duhen vetëm me zarë peshkën e me dhe shitë, kaq. Asë një lojë arsye tjere, tjeret janë Shkodranë. Të shi, këtyre Shkodranëve du t'i krijosh kushtin, bashkia, t'i shtosh atraktivitetin, t'i shtosh edhe gabinat portative, që t'kenë edhe shërbime, fast foodit, të shpejta, të ngrofta, të menjë hershme për të mbajtur edhe turistin. Shirokësit vazhdojnë në sapin e tyre, në kapin e peshkut, edhe pastrimin e ti, edhe shitin e ti dhe mrena regullave, jo jashtë regullave. Mrena regullave.
sepse si duket ata ju ka mbetur ora në kohën e shokut e nver. Shiroka nuk ka dalë ala nga koncepti i shërbimit të diktaturës. Kaq. Nuk din më tepër se kaq. Kan shtuar vetëm shërbimin, gjujtjet pa leje, shkatrimi nga herë peshkut, janë sigurisht që e mbrojnë, po janë një pjesë tjetër që e shkatrojnë nëse do t'i lejosh. Kurse Shiroka moderne nuk ka lidhje fare me mentalitetin e tyre. Shiroka moderne është në shërbim të turizmit, në shërbim të kapitalizmit, jo në shërbim të mentalitetit të retro-kulturor, me një kulinari të vetëm në tavën e peshkut, në tavën e krapit edhe një peshku ku dion se qa ka, dhe maksimumi se dhe kapet të shi. Po t'i shkoje para 3-4 vjetës, pa u bo kjo pedonalia e re, e t'i kërkoje kafe në 8 mjesit, thote nuk kam, a do peshk, rri për drekë dhe ha peshk. Ky është mentaliteti i Shirokës. Aty du të me fut forca treja, që vinë nga Shkodra, me mentalitet ndryshme, t'i apësh bile edhe me projekte të ndryshme, pjesës rinis, për t'i shërbyer turizmit në Shirokë. Dhe mos t'i lejosh bile që ata të luftohen për e këtyre vendalive, që menën e kanë, vetëm për drekë, edhe për peshkun. Shiroka nuk është vetëm e peshkut, edhe e njerëzve që janë dembelhane. Dhe që nuk pastrojnë asë për para e lokalit tyre. Shiroka është e gjithë dhe është Shkodrës, është lagje e Shkodrës. Dhe bashkia ka për të tyrë të qoj në zhvillimin e saj, pikrisht aty ku duhet. Jo të mbetet i gjithë liqeni, pashfrytzuar, gjitha e bukurie pashfrytzuar, sepse banorët fatkesisht e kanë menen vetëm ke peshku që gjuajnë dhe pasaj e shesit.